Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në televizionin e Kosovës. Gjykata themelore në Pejë ka nisur seanca dëgjimore ndaj kryetarit i Stokut, Haki Rugova, dhe dy zyrtarëve të tjerë të kësaj komune. Gjatë seancës dëgjimore, prokuroria ka kërkuar masën e arrestit shtëpiak për tre të dyshuarit, të cilët po akuzohen për keqpërdorime të detyrës zyrtare, konflikti interesit dhe falsifikimi dokumentit zyrtar. Seanca po mbahet pa praninë e mediave. Ndrojmë temë, heqja e vizave për kosovarët vështirë se do të jetë si vjet në agjend të institucioneve të Bashkimit Evropian. Deputetja e PDK-s, një herë ish kryetare e Komisionit për Integrim Evropian, Blerta Deliu Kodra, thotë se për me dyshjen e disa shteteve që fillimisht ishin pro heqjes së vizave, do të kërkohet sqarim nga ministrja e jashtme Meliza Haradinaj Stubla. Për drejtorin ekzekutiv të Institutit EPIK, Demush Shasha, janë katër pengesa kryesore sa i përket liberalizimit vizave, duke përmendur luftimin e krimit dhe korrupsionit, por edhe skepticizmin e disa vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Në një dakordim që Kosova të mos për një vit do të mos provoj antarësimin e saj në organizata ndërkombëtare, pra ndaj konsideroj që kjo ka dëmtuar dhe Kosova në aspektin e lobimit, në aspektin e njohjes, ndërkombëtarizimit dhe të forcimit të subjektivitetit ndërkombëtar të saj. Gjatë ditëve në vazhdim do të aftojmë ministren e jashtme në Komisionin për Integrime, jo ka pasur një vizitë së fundi në Holandë dhe konsideroj që duhet të diskutuat brenda Komisionin për Integrime Evropiane, për faktin se Holanda ka pasur disa, do të thotë, skepticizma sa i përket proces liberalizimit vizave. Në raportin e fundit për Kosovë nga ana e Komisionit Evropian, Kosova rangohet si vend me vendi më i dobët sa i përket sundimit ligjit në Ballkanin Perëndimor. Janë identifikuar një varg sfidash në kuadër raportit fundit për Kosovën, cilat i bëjnë një numër vendeve anëtare skeptike sa i përket hapjes së kufive me Kosovën. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, thotë se Kosova ka një enorm të ulët të borxhit publik. Zeka thekson se ky është momenti kur për të tejkaluar situatën e krijuar nga pandemia, Kosova duhet të rrisë borxhin dhe të përkrahë ndërmarrjet e goditura në mënyrë që të investohet në projektet infrastrukturore dhe të krijohen vende të reja të punës. Është një çështje tjetër që është po aq e rëndësishme, pra hyrja, rritja e borxhit publik me qëllim të përkrahjes së ndërmarrjeve publike. Natyrisht ne si përfaqësues të sektorit privat kemi dilema tona nëse kjo është forma më e mirë. Njërën në ndërmarrjet publike janë në vështirësi të mëdha financiare, jo domosdoshmërisht për shkak të pandemisë, po edhe për shkak të problemeve cilat janë akumuluar të këtu ndërmarje për gjatë viteve, cilat nuk janë trajtuar në mënyrë të duhur. Kryeshefi ekzekutiv i ngrohtorës Termokos Arsim Fetahu thotë se edhe këtë vit kanë bërë shumë investime në aspektin e rehabilitimit dhe zgjerimit të rrjetit sipas tij, pavarësisht sidave dhe vështirësive që ka shkaktuar pandemia, asnjë projekt nuk është ndalur nga Termokosi. Kalun ka pas është realizuar një pjesë por në sukses e projektit të Komisionit Evropian në vlerë për 8.8 milion euro, me cilat një pjesë e madhe lojës Skalabria dhe një disa objekte kryesisht publike që edhe shkolla e më kyç në qytetin e Prishtines, kurse njëta ka vazhduar edhe në këtë vit, dhe në këtë vit e më kyç për e por shkolla me të bajraktori, që edhe të zilonja, objekti i Ministrisë Kulturës dhe edhe Teatrit Kombëtar, si dhe 5 objekte në lojën në Ulpiona. Gjithashtu këj projekt po vazhdojnë edhe do të vazhdojnë në pjesën e motit një. Organizimin dhe mbarvajtjen e procesit mësimor, kur vendi po përballet me pandemin COVID-19, rektori i Universitetit Prishtinës Naser Sahiti e sheh si sfidën e parë me cilën po përballet në detyrën e re. Megjithatë, ai thotë se deri më tani gjithçka është duke shkuar në rregull dhe se të gjitha orët e humbura për vitin e parë, për ata që ende nuk e kanë filluar procesin mësimor, do të zëvendësohen. Deri më tani ka ekzistuar një vendim i Senatit bazuar në cilën mësime është dashtë të organizohen në mënyrë të kombinuar pjesa teorike online, ndërsa pjesa laboratorike, pjesa klinike dhe ushtrimet në fakultetin e artëve me prezencë fizike të studentëve, ndërsa nga mbledhja fundit e senatit, ne e kemi shtuar dhe një dispozit në vendim, brenda së cilës kemi lejuar që njësit akademik aty ku e vlerësohen sa është e mundshme,
të kenë mundësi të organizohen edhe pjesën të rike të mësimit me prezencë fizike të studentëve. Opcioni më i mirë është nëse kushtet ekzistojnë, nëse ekziston siguri që nuk do të rrezikojë shëndeti i studentëve dhe stafit akademik, nëse përfillojnë gjitha rekomandimet e IKSHPK-s, atëherë opcioni më i mirë definitivisht është me prezencë fizike të studentëve. Rastet me COVID-19 kanë prekur edhe mësimdhënësit në Kosovë, vetëm në komunën e Fush Kosovës janë regjistruar gjithsej 10 raste, por mësimi vazhdon të mbahet. Në komunën e Malisheves pas një rasti pozitiv të një mësimdhënësi janë mbyllur 2 shkolla. 10 mësimdhënës të Fush Kosovës, të cilët kanë rezultuar të infektuar me COVID-19, janë në izolim. Zëdhënësi i komunës tha se i gjendja tyre është mirë në përjashtim të njerit. Ai sqaroi se mësimi është duke u zhvilluar sipas planit. Shkollat janë të funksionuar në mënyrë normale, sepse ne kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi edhe tani të përgatitur që të mbulojmë të gjithë, do të thotë, këta mungesa të këtyre arsimtarëve dhe mësimi nuk është ndërprerë për asnjë moment, sepse kemë pas avancime. Madje Topalli bërit e ditur se që nga kjo javë, procesi mësimor do të zhvillohet në grupe. Procesi mësimor do të filloj tani vazhdimisht, do të thotë do të jetë në vijë shmeri, do të thotë nga hëna, do të fillohet me grupe, ashtu si që është para po, dhe nuk do të ketë mësim nga distancët. Për të infektuarit në këtë komunë, dje kishte reaguar dhe dega PDK-s në Fush Kosovë, e cila deklaroi se komuna nuk ishte njoftuar për këto raste, duke e cilësuar si mungesë të transparencës. Përveç komunës së Fush Kosovës, edhe një rast me COVID-19 ditët të fundit ishte raportuar edhe në komunën e Malisheves, ku si pasoj 2 shkolla janë mbyllur, duke kaluar në mbajtjen e mësimit online, pasi rasti i ri është mësimdhënës në 2 shkolla. Sonte në orën 24:05 minuta fillon ndeshja Kosovë-Sloveni, cila do zhvillohet në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë. Kombëtarja e Kosovës kërkon që pas disfatës ndaj Maqedonisë së Veriut, gjej rrugën drejt një fitore të mundshme ndaj Slovenisë. Aktualisht Kosova në renditjen tabelare në grupin C qëndron në vendin i tretë me vetëm 1 pikë, ndërsa kombëtarja e Slovenisë qëndron në një pozitë më të favorshme, ku ndan pikët e njëjta me Greqinë me nga 4 pikë. Tekniku i Kosovës, Çalandes, ka deklaruar se do të jetë një përballje shumë e vështirë, por pret që ta japin më të mirën. Ndeshja do transmetohet drejt për drejt në televizionin tonë në RTK. Ndrojmë temë, një histori suksesi është edhe puna e vëllezërve Hoti nga Rogova e Hasit, cilët nga diaspora janë rikthyer në ADE dhe vazhdojnë me sukses punën e përpunimin e metalit. Ata që nga viti 2007 kanë arritur që pos mbulimit të tregut të brendshëm me 500 produkte të sfidojnë edhe tregun evropian. Valon Hoti nga Rogova e Hasit i kishte vetëm 10 vjet kur ishte larguar nga Kosova bashkë me prindrit për në perëndim. Gjatë kësaj kohe atje në bashkëpunim me sipërmarrës të huaj, a i vendosi të kthehet në Prizren dhe të investoj bashkë me vllain. Ja fillu me ju lumtu kompanit që punonin me metale, por oferta ishte e shtrejnët. Dhe kër i kalkulonim faktoret, si fuqia punëtore, pjesë tjera që duhen infrastruktura apo rryma, në jepshin një rezultat që ndoshta ma mirë është me bo vetë. Vëllezërit Hoti kishin arritur që të krijonin besimin e të huajve për investime në vendlindje, ndërsa shqiptarët në diasporë luanin një rol të rëndësishëm në këtë drejtim. Barriera që kemi është për neve është vetëm një pjesa që Kosova e ka një problem me Serbinë që duhet dy herë të vonohet në doganë Serbi dhe pastaj në Hungari. Pandemia COVID-19 penalizoi gjithë ekonominë botërore, por vëllezërit Hoti i thonë se pjesën e vështirë e kaluan me sukses. Klientët tonë që në Evropë kanë pas kërkesa shumë të mëdha, kështu që ne për arsye të përmbushjes kërkesave tyre, porosive tyre, nuk jemi ndal. Kena kontratat, sigurimet, krejt gjithë shka paguna me regull. Pagat dalin gjitha muaj në bank, në regull është, do të thënë. Kompania e përpunimit të metalit në këto momente numëron mbi 70 punëtorë, ndërsa deri në pranverë me zgjerimin e punës do të ketë vend edhe për 50 të tjerë. Për 3 ditë në Ferizaj ka qenë hapur panajeri librit i organizuar nga klubi letrar Derada. Lezuesit e librit thanë se panajere duhet të ketë çdo herë pasi një gjë e tillë krijon kulturë të leximit.
Për 3 ditë në Ferizë ai ka qenë i hapur panairi i librit i organizuar nga klubi letrar Derada. Në këtë panair, shumë shtëpi botuese kishin sjellur tituj të ndryshëm. Jemi shumë të kënaqur me botuesit se ka zhanre të ndryshme të librave që ju jep mundësinë qytetarëve secili të orientohet dhe të bëjë përzgjedhjen sipas preferencave të tyre. Lexuesit e veprave të ndryshme letrare thanë se panaire duhet të ketë çdo herë, pasi kjo krijon kulturë të lexuarit. Si jetë fatkesisht për shkak pandemijës nuk është organizuar panairi në Prishtinë, kështu që është bërë një punë mirë që Ferizaj përsëri ka bënë organizim, kjo është hera ditë. Dhe se linia ju në do të shmonget telefonove dhe mjetër e tjera, sepse pasuria më e modha është të lexosh një vepër letrare. Sot klubi intelektualve të Ferizajt ka bërë promovimin e librit Zhvillimi ekonomik i Kosovës 2014-2018 i autorit Skender Ramadani, ku nga të pranishmit botimi i këtij libri është cilësuar lart, sidomos për studiuesit e ekonomisë. Para mbylljes edhe një njoftim, Ministria e Infrastrukturës ka njoftuar se sot do të ndërpritet qarkullimi në udhkryqin e rrugës Lipjan-Janjev dhe në drejtimin Prishtinë-Babush nga fshati Livadhët deri në Banull. Kjo për shkak të asfaltimit të shtresës së tretë në rreth rrotullimin e rrugës nacionale Prishtinë-Perizaj në fshatin Banull. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.